Fituesi i Big Brother VIP Albania 4, Gjesti pas përfundimit të reality show-t është rikthyer në Kosovë dhe pikërisht në Pavlan në fshatin e tij të lindjes, aty ku jeton edhe familja e tij. Gjesti e ka përmendur shpesh brenda shtëpisë së Big Brother VIP fshatin e tij dhe dashurinë e madhe që ka për të edhe për familjen. Pas fitores së çmimit prej 100.000 eurosh dhe festimeve të shumta në Tiranë, ku u shfaqën edhe disa pamje shumë të bukura krahas Eglit, në rrjetet sociale janë publikuar pamje nga shtëpia e Gjestit. Një foto po qarkullon në rrjetet sociale, ku shihet Gjesti brenda shtëpisë së tij, teksa është duke shijuar ushqimin e nënës së tij.